4 serbë, general dhe zyrtar të lartë të ushtrisë e policisë jugoslave gjatë luftës në Kosovë, kanë pasur një proces gjyqësor më të shpejtë se sa krerët e ushtrisë lindore të Kosovës përballë dhomave të specializuara në Hagë. Nebojša Pavković, Sreten Lukić, Vladimir Lazarević dhe Vlastimir Gjoxhević nuk kanë qëndruar asnjëri më shumë se 4 vjet në proces gjykimi nga dita e arrestimit e deri në shpalljen e verdiktit në Tribunalin e Hagës për krime luftën e ish-Jugosllavi. Ndërkaq, për Hashim Thaçin, Kadri Veselin, Jakub Krasniqin e Recep Selimin, koha po motet ndryshe. Me 5 nëntor, mbushen 5 vjet që kur ata ndodhen prapa grilave, ndërsa procesi gjyqësor ndaj tyre ende nuk ka përfunduar. Gjykimi pritet të hyjë në vitin e 6, një rast pothuajse i pashembullt në historinë e gjykimeve ndërkombëtare për krime lufte, ku periudha nga arrestimi deri te verdikti i shkallës së parë zgjat kaq shumë. Në praktikat ndërkombëtare, zakonisht një proces i tillë nuk të kalon 4 vjet. Dhe kështu ishte edhe me generalet serb në Tribunalin e Hagës për ish-Jugoslavinë. Komandanti i batalionit të 3 të ushtrisë jugoslave Nebojša Pavković u dorëzua me 25 prill 2005 dhe mori verdiktin dënues me 26 shkurt 2009. Pra, 3 vjet e 10 muaj kohë. Ish-zvendsministri i brendshëm i Serbisë, Vlastimir Gjoxhević, kaloi 3 vjet e 8 muaj proces duke u arrestuar në qershor 2007 dhe u dënuar me 23 shkurt 2011. Për Vladimir Lazarević, që udhëhoqi korpusin e Prishtinës në ushtrinë jugoslave, u deshten 4 vjet. U arrestua në shkurt 2005 dhe u dënua pas 4 vjetve, me 26 shkurt 2009. Ndërsa Sreten Lukić, që ishte shef i shtabit të Ministrisë së Punëve të Brendshme të Serbisë, që nga viti 1998, kaloi 3 vjet e 10 muaj gjykim duke u arrestuar me 4 prill 2005 dhe mori verdiktin me 26 shkurt 2009. Të 4 këta persona u dënuan për krime lufte në Kosovë për vrasje dhe dëbime masive të popullsisë shqiptare. Por me një efikasitet e shpejtësi në gjykim që është drejt themelore njerëzore, nuk u trajtuan nga prokurori gjyqtar ndërkombëtar krerët e UÇK-s. Thaçi, Veseli, Krasniqi e Selimi u dërguan në paraburgim në Hagë me 5 nëntor 2020. Për më shumë se 2 vjet e gjysmë, ata u mbajtën aty pa nisur fare procesi gjyqësor. Vetëm në prill 2023 filluan seanca dëgjimore, të cilat vazhdojnë ende, tash me dëshmitë e mbrojtjes. Sipas parashikimeve, verdikti mund të shpallet në pranverën e vitit 2026. Kjo do të thotë se të 4 akuzuarit do të kenë kaluar 5 vjet e gjysmë në paraburgim me proces gjykimi, një periudhë e të zgjatur që ngre pikpyetje serioze për standardet e drejtësisë. Konventa Evropiane për të drejtat e njerëzit në nenin 5 garanton se çdo i akuzuar duhet të gjykohet brenda një afati të arsyeshëm kohor. Nëse dhomat e specializuara të Kosovës e justifikojnë vonesën me kompleksitetin e çështjes, atëherë lindin disa pyetje. Ku mbeten 5 vjetet e tjera të hetimeve dhe përgatitjeve që nga themelimi i tyre në vitin 2015? Pse të akuzuarit duhet të mbajnë barrën e ngadalësisë dhe mungesës së efikasitetit të prokurorisë dhe vetë gjykatës? A mund të quhet vërtet komplekse një çështje e përgatitur mbi dosjet e gatshme të Serbisë, apo mbi materialet e ricikluara nga hetimet dhe proceset e mëparshme të EULEX-it, UNMIK-ut, gjykata vendore dhe vetë Tribunalit për krime lufte në ish-Jugosllavi? Pse një gjykat me qindra miliona euro buxhet, me prokuror, gjykatës e staf me paka të mira, nuk mund të garantojë një proces gjykimi me standarde ndërkombëtare, në të cilat thirret një prej tyre gjykimi në kohë të arsyeshme? Pse 4 figurat larta të UÇK-s, krerë institucionesh dhe qytetarë të këtij vendi duhet të sakrifikohen me vite të jetës së tyre për një eksperiment ndërkombëtar që dështoi gati në çdo segment të tij. Kur drejtësia zgjatet pafund, ajo nuk po kërkon më të vërtetën, por arsyetime për vonesën dhe rastin e saj. Më shumë se 5 vjet pa vendim nuk është proces, por shkelje e dinjitetit dhe të drejtave njerëzore.